Hej, shqipe, ja ku janë këtu me video track, jena këtu me një video speciale. Si që mund të shqipni, jam këtu të setupi Airless edhe kam prap plan me bë ndryshime. E di, jam i fiksu me setupet, nuk e di që kam. Gjithë kohës kam qef bë ndryshime, si të setupi im, si të setupi motrave, kështu që je. Si që mund të shqipni, ky koltu ku i vogël është karrike që për të përmetin Airless, sepse karrike që ka pas tjetra me rota ju prish. Kjo nuk o keq, po menova me bë diçka më mirë. Kështu që fola me Uaj Qarkun edhe ju kërkova disa produkte të reja dhe ata ran dakord. Zgjodha karriken që pëlqeu më shumë për Erlen edhe kam për t'ia tregu tani. Ran dakord me Uaj Qarkun për diçka që nëse ju keni për t'kliku të linku poshtë në description, ata kanë mëpru produkte tjera për setupin tim. Kështu që je, do bëj prap upgrade në setup, do ndryshoj prap gjona setup tim. Kështu që je, nëse ju do klikoni të linku në description, do ketë një setup tur të ri. Kështu që pa hum kohë, hajt të hapim karriken, ta montojmë e t'ja tregojmë Airless. Masane hapim e produktet e tjera. Kjo është karrike e Airless, edhe siç mund ta shihni nëse shkruajta aty që kjo është karrike e kuqe. Pamja është kështu pak a shumë, po keni për ta hapë, keni për ta pa. Siç mund ta shihni këtu Alkings e Lison. Shkojmë me hapjen e pakos tani. Da, si karike makin gaming, what the fuck. E këto dreza boxi? O da, që e rahatshme. E ndrova me një dhe me përvedit se e përgjës. Kjo pjesa që e kontrolon për më ullë për unë grejt. Edhe te kjo kutja e vidat. Shkoj me montimi tani. Okidoki, vom rotat. Ja montova krahët kësaj pjesës, edhe pjesën e poshtë e vum, kështu që tani vetëm duhet me fut në kamë. Ta një është radha e kësaj pjesës ku vetë shpina edhe duhet me vu këtu tani. Dhe aku montu karrikja, vetëm ka ngel me vuje stiqet. Dhe ja, tani karrikja është gati. Okej, tani që karrikja është gati, shkojmë thiri Merlen edhe ta shofi që amenimi ka për karrikjen. Erla! A qeve pak surprizën që të përmena? Provoje si është. Po këthe u këne ka ne, jo, o të hongë shenë qënë. Ngrej leve në është triu i herë. Po ullu të tos, këne vëjmë u qu, p***. Sa e vogë i jasë të i stikës më rrindat. A si të duket? Shumë. A është rahatshme? Pa. Kujtë se e të prishë ditë në parë. Erl, kjo nuk ishte surpriza vetëme. Kam edhe kuti tjetër që kena për t'ja bashk, unë e shqivi produktet e reja. Ja ku është kutia që nga ka pru Uaj Qarku, ta hapim edhe t'i tregojmë gjonat. Erla, dhe ato kufjet që keti tani për momenti që t'vin, si me pas dy të njere në kokës, djenë shumë dhaja për ti. Kam bleca kufjet tjera, që janë shumë atë mira. Njajnë shumë me kufjet që kam unë, edhe kena për t'ja hap tani. Opa, kujdes. Që në rrëdhe? A, mikrofoni. Të në dhemi mikrofon. Vej një kokë një. Një është më rahat më këta? E në më të rahat shme? Pa. Mikrofoni. Pasë mikrofoni të është kjo. Që më dukë si televizor. Unë është dhe me e këtë mikrofoni, kur dëmë.
Jo zgjidhje për mikrofonin. Zgjidhje dhe mikrofoni e vetë kur të dushte. Si ka po. Po, përvoj e dhom. Mune me konfirmu që janë shumë atrahatës mësë tira. Edhe këteli këtu që shifni, ky është RGB, është dritë. Këteli, hajde, si me ta vjen kompjutra dhe shifni. Vjen kokë. Si me kokën tate. Ule, ule kokë. Një përshma RGB. U, edhe këtej pas edhe veshët. Këtej kokën. Këtej, këtej kokën, lejti mësë shifitëti. Këtej kokën sa shumë asani të video, ja. Prit. Kjo është tastier që ka pas Erla më përpara, ama Erlës u anë kote gjithmonë që s'ka numpad, që janë ato numra të ndjaftë krejt. Kështu që jetë, kam përë tastier të re. I që këtë. Ja ku është tastiera e re, është mekanike, red switch që ka morë që nuk po shumë zhurëm, se na qmejnë, da ku jena të dhoma poshtu Hunger Book, ding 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 ding, ma tastier leshi. Zbu ka shumë mirë. Bo ka kërë bo kërë spam po, po këshu kërë shtyp ke vetëm një buton. Shumë pak zhumë sa e tjetra. Për shtyp e ta i tjetra? Okej, okay, kjo ma pak, shumë ma pak, që qërë. Bo, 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 shumë ma e mirë, kjo shumë ma e mirë, kam në pështu. Bo, ku ishe më përpara? Kam marrë edhe një mouse të ri, që është mouse i ri komplet i veçarku, ca ka nxjerrë, kur që tash. Taku ma qo mu ka që më duhet. Edhe, të shohim si është. Opa. Si të duket? Me bukur. Që këtë qenë të si flucka, të vrimat si flucka? E në pika. Jo, pa, i ka vrimën më ndryshe. Kika që të dhëtë atë. Këtë më që ma shumë në më të tëna? I riu. Okej. Okay. Ja të regoj mëra pa këtë. Masi i vuna monitorin e ri Erlës, që kjo është monitor shumë maj hol, Erla to e Levis ka shku e ka thy webcoming, shu që mund të shifin që nuk është aty. Shu që mora një webcam të ri, që shpesoj mos të thesh sa ere, me mund. Êshtë webcam i një që ka pas Erla, 1080p, i white sharkut. Po kësa herë nuk është i prishur. Të dy e motrat me janë anku që nuk munen me lytë gëta me tastier se ta shpif dhe më kërkosh që gjithmonë levën time. Po unë një dini që më duhet leva, kështu se e jap do. Që ju porosit ta një të re, ja ku është leva u e qarkut, që është si lev PlayStation 4 e PlayStation 5 e bashkë. Mere, kujdes mu se të kësh. Trugoj edhe aty më të hongëshin. Edhe produkti i funit është një mouse pad që kena për ta hap tani. Okej. Okay. Siç mund ta shihni është me logon e White Sharkut. Erlës ja kam pasur një mouse pad tjetër, ja kam pasur me drita, ama ja kam pasur kohën kur edhe mua pëlqeshin mouse padat me drita. Po tani nuk më pëlqen fare më, kështu që kam marrë edhe për Erlën një mouse pad pa drita, e që është cilësi shumë më i mirë se ai që ka pasur më parë. Tani po hedh gjonat e vjetra edhe të vej pajisit e reja edhe t'ja u tregoj gjitha. Okej, okay, ja ku është setupi i marrum. Kjo ishte video, shpresoj të të pëlqejë, mos harroni të bëni like edhe subscribe, edhe shihni në videon e radhës. Bye bye.